Gjergjinim. Tre të dyshuarit e cilët ndodheshin brenda gjykatës themelore në Prizren, sapo u larguan nga kjo gjykatë dhe i fundit tashmë është duke u larguar nga gjykata, po e lutem kamermanin Buletin Gazhit që t'ju përcjell me pamje nga vendi ngjarjes, i cili ky është një nga të dyshuarit të përfshirë në rastin e plaçkitjes mbi 200.000 euro vlerë ari në Suharek para një jave, saktësisht me datën 22 nëntor. Po ashtu gjykata themelore në Prizren para pak minutash doli me njoftimin që është saktuar masa e paraburgimit për 4 të dyshuarit dhe për ta është saktuar 1 muaj paraburgim për secilin. Njoftoj që edhe mbrojtësit e 4 të dyshuarve, njëri nga ta doli më herët me një deklaratë për media, i cili tha që prokuroria nuk ka ofruar mjaftueshëm prova për përfshirjen e tyre në plaçkitjen e 200.000 euro vlerë ari në Suarek. Tashmë u largua edhe i dyshuari i fundit nga gjykata themelore në Prizren dhe po ju kujtoj që ata janë sjellur këtu që nga ora 5:30 dhe është mbajtur seanca fillestare për ta, ku siç e thash edhe më herët, është vendosur është caktuar 1 muaj paraburgim për secilin të dyshuar, të cilët janë arrestuar dje gjatë një aksioni të policisë së Kosovës, ku njëri nga të dyshuarit është mbetur i neutralizuar apo i vrarë nga policia e Kosovës, pasi që i njëti kishte rezistuar gjatë aksionit policinë e Kosovës. Po ashtu, njëri nga të dyshuarit gjendet në Arati dhe është në kërkim nga policia e Kosovës. Si pas avokatit, njërit nga të dyshuarit, ata kanë paraqitur alibin e tyre në gjatë kohës e kur ka ndodhur rasti në Suarek, saktësisht me datën 22 nëntor, se cilin nga ta kanë thënë që nuk kanë qenë në Suarek, por kanë qenë në lokacione të ndryshme jashtë Suarekës. Bëjmë di edhe njëherë që masa e caktim e paraburgimit për ta tashmë është të caktuar 1 muaj nga gjykata themelore në Prizren dhe si pas informatave të televizionit të njëjtit po dërgohen të 4 të dyshuarit po dërgohen në burgun e Dyzit. Ka që janë informatat nga gjykata themelore dhe vendimit që mori kjo gjykat dhe bëjmë dije që gjithë kjo këto arrestime dhe kjo vendim është si rezultati një dyshimi për plaçkitje të cilë dyshohet që e kanë kryer me datën 22 nëntor në Suarek, në një argjentari në Suarek, dhe të njëti dyshohet që kanë plaçkitur vlerë ari mbi 200.000 euro. Lorinda, ka që janë detajet nga Prizreni, po e kaloj linje të kjo. Faleminderit Orontina për të gjitha detajet që i nda